Zoti Brandaj, unë të përshëndes. Shëndetje. Por na krijohet çdo ditë më shumë me elirimin e masave, sikur Covid po largohet. Por shifrat janë kapriçoze. Herë kemi 8 raste, herë ka përcjellim në shumë raste. Çfarë ndodh me urgjencën? A ka rënë numri i telefonatave atyre që kërkojnë ndihmë? Po, numri ka rënë i thirjeve si tek 127 dhe tek 0820-20. Në këto momente jemi rreth 2300-2500 thirje në 24 orë tek 127 dhe 300-400 thirje tek 0820-20. Duke menduar që në kohën e pikut të thirjeve ne patëm 8300 thirje në 24 orë, nga të cilat rreth 6000, mbi 6000 ishin vetëm për Covidin. Kështu që rënja është drastike, një shenjë mirë që tregon nivelin e shoqërisë, domethënë ose nevojat për ndihmë mjekësore ose për simptomatologji për këtë sëmundje të momentit, siç është SARS-CoV-2 ose COVID-19. A është ky një lajm i mirë në gjykimin tuaj si mjek dhe a e kemi kaluar atë moment i cili vërtet ishte i rrezikshëm dhe që ne na bëri të ishim me një lloj pasigurie përballë të panjohurës që në fakt është edhe normale? Unë mendoj se po, se ka kaluar. Fakti i kësaj kurbe të sheshtë është kontrolli i saj, që më saktë ose menaxhimi i situatës, ka qenë i tillë që rezultati ka qenë si efikas fal masave të marra që në fillim, sidomos distancimit social. Normal që dhe frika, ankthi i njerëzve ka qenë shumë vendimtar, që respektuan karantinën sepse nuk shënjita gjithë si tani, që njerëzit mendojnë që nuk është problem ose nuk është aq i dëmshëm sa duhet. E vërteta është ajo që vërtet nuk është grip, por nuk është dhe aq, domethënë i tmerrshëm sa që është përshkruar. Pasojat u pan në shtete të ndryshme dhe u pan rezultatet në bazë të masave të marra. Për fatin e mirë, ne hyjmë në ato vende që morë masat me njëherë dhe çoi në kontrolin e epidemisë. Dhe kjo çoi pati disa faktorë shumë pozitiv, që sot po shohim që shtetet po fillojnë të polirojnë masat. Ato që morë masat me njëherë të polirojnë masat e kanë nën kontrol dhe numrin e të infektuarve, që do thotë që mund të ketë akoma infeksione, mund të ketë një rritje të tyre, është fiziologjike, është diçka që e kemi menduar dhe e presim që të ndodhi. Por, nuk duam që të ketë një rritje të numrit të infektuar dhe të cëmurve të madh që të jeti pa menaxhueshëm ose të na çojë në mbi popullimin e spitaleve. Po, do t'i prataj, a është e vërtet që me rritjen e temperaturave ky virus nuk është shumë i fuqishëm, se ne lexojmë lloj-lloj informacioni dhe ndoshta edhe të pa klasifikuar. Megjithatë, na garanton kjo lloj situate, këtë lloj temperatura që ka rënë agresiviteti i virusit dhe ndoshta mund ta ndihmojë në shkëputjen e zinxhirit të infektimit, pa që kur dalin në mëngjes nuk jemi ndoshta aq të rrezikuar sa ç'ishim para 3 javësh. Ka disa faktor, midis tyre është edhe temperatura e lartë, nuk diskutohet, po si që pam, faktori kryesor është distancimi social. Dhe ne në këtë periud duhet të mbushim mendje që do të bashkjetojmë për disa kohë me koronavirusin. Nuk e dim, sepse është për herë të parë që vjen, dhe një virus i ri nuk i dihet sjelljes së tij. Pavarësisht se pasaj vemi dhe bëjmë krahasimet që ky është në familjen e koronavirusit, siç është SARS-CoV-1-shi, SARS-i ose dhe MERS-i, prandaj do të sillet pak a shumë si ato, por përderisa nuk e dim një rezultat final apo një rikthyeshmëri të tij, nuk mund të flasim në këtë moment. Normal që temperatura ndikon në shkatrimin e tij, normal që sezoni i kalimit të virusit kap disa muaj në përgjithësi dhe sidomos familja e tyre është sjell në këtë mënyrë. Normal që SARS-i apo MERS-i nëse nuk gaboj fundoi në korrik ku ishte temperatura më e lartë, dhe këto 150 ditët, 180 ditët nga 5-6 muaj që kalon ciklin çdo virus, jemi pothuajse drejt përfundimit të këtij sezoni. Tani është një nga veçoritë e tij, veç simptomatologjisë që jep disa gjëra më të veçanta nga të tjerat, është edhe fakti i shtrirjes së tij, pati një shtrirje shumë të madhe, s'ka pas asnjë virus në këtë shekull pandemi të tillë. Sepse dhe Ebola, SARS-i dhe MERS-i u shpërndanë në mënyrë të shpejtë dhe infektuan dhe kishim dhe këmëri më të lartë, por nuk mori këto për masa, shpërndarje dhe infektimin gjithë botën si në këtë moment me koronavirusin, me SARS-CoV-2-shin.
Kështu që unë mendoj që jemi i drejt, si mund thuash, kontrollit saj dhe kjo do të tregoj mbas 2 javësh të lirimit të masave sa do të jetë numri i infektuarve. Varet nga respektimi i rregulla, i distancimit, i maskës dhe i higjienës. Është e rrezikshme kjo fazë, zoti Brataj, se unë lexova çfarë tha kryeministri italian, që vërtet hapi, pati, pra ka një skenar për të liruar bizneset, por tha kjo varet nga ne. Tani, dhe ne jemi në një plan të tillë që të thotë, në rast se ne, pas 2 javësh, sikur se ju thatë, jemi me shifra jo të mira dhe ndoshta edhe në rritje, që s'duam asnjëherë të jetë kështu. Çfarë mund të na ndodhë, pra, dhe si është të menduar edhe nga ata sforca, si mund të funksionojë, mund të ketë një kthim pas? Tani, masat, sëse ne, ose Shqipëria, i ka ndryshe nga vëndet e tjera. Po të shofim që nga shpërthimi epidemis dhe i pandemis, masat paka shumë të gjitha shteteve janë njësoj, diçka më shumë, diçka më pak. Me ndryshimi që kush i mori me njerë dhe kush i mori me vënd dhe u dukun rezultatet. Është shumë kritike ky moment, ky lirimi i masave, për këtë arsye, sepse sidomos Shqipëria, se Italia ka frikën shumë të madhe, sepse e pam se çfarë kaloi. Po, skenar ishte pa imagjinueshme, kështu që... Po, dhe njerëzit që do të dalin, do të jenë më të kujdesshëm, mendoj se sa ne, shqiptarët që kemi patën vetëm 31 viktima. Duke thënë shumë herë interpretime tani dhe fryrja e informacionit edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, që është një bombardim i mendjes së njerëzve dhe interpretime nga më të ndryshmet, që nuk ka asnjë gjë të qëllimshme, nuk ka asnjë gjë kundër kujt, apo në radhë të parë është shëndeti. Dhe shëndeti varet nga respektimi i masave, do të thotë, sa duhet të respektojmë neve? Ose në sondazhet e bëra edhe nëpër rrjete 70% apo 80% thonë unë nuk kam frikë. Që do të thotë që nuk kam frikë dhe kur të dalësh do të thotë që unë kam frikë për vete në këtë moment që nuk do t'i respektoj këto masa. Që është e domosdoshme respektimi i tyre. Sepse ajo do të na tregojnë pas 2 javësh numrin e të infektuarve dhe nëse numri kalon një shifër mbi të cilat kalon dhe kapacitetet e përgjigjes një sistemi shëndetësor, normal që çdo shtet do të ketë shtrëngim masash përsëri. Nuk duam të rrim aty. Prandaj varet shumë nga respektimi i rregullave. Ti vetë personalisht çfarë pret nga sjellja e shoqërisë shqiptare? Ne kemi parë unë të paktën nuk shoh që të ketë ndonjë lloj kujdesi të shtuar në disa zona të cilat janë problematike. Ne jetojmë në kryeqytet ku kemi dhe numrin më të madh. Nuk është se ka dhe çështje kulture pjesa më e madhe, çështje distancimit social apo çështje e higjienës, po çfarë zonat e periferike. Dhe mënyra se si sillemi. Ne hapim parukerit fsheurazi, ne shkojmë bëjmë thonjt fsheurazi. Në Tiranë unë kam mësuar se ka lokale që punojnë fsheurë, zoti bish 4 lloj zilesh dhe kur futesh aty brenda ka 300 veta që janë duke pirë kafe në zemër Tiranës. E shikon vet, je skeptik se mund ta funksionojë? Tani, këto janë të gjitha gjëra që thuen. Unë nuk mendoj se mund të ketë lokale me 300 veta të hapur, se është absurde. 300 jo, po, më pak janë, është e sigurt. Mund të ndodhin, jo, nuk ishtë të ndodhë mësyrit të njerëzve, nuk ma mëndje që jetë një gjetil. Mund të ketë gjëra të vogla. Abuzive, në këto momente, por jo, ka i të exageruara. Problemi, si që thash, unë në Shqipëri, mendoj që mund të jemi pak më të qetë duke interpretuar të gjithë faktorët së bashku. Si që thamë që virusi është rreth të fundit të sezonit, temperatura po rritet. Vetëm pak qasë, do të presim zëkim... Që pamë tragedia më e madhe u shkaktua në moshat e mbi 70 vjeç. Imuniteti ose zonat geografike varet nga genetika dhe nga imuniteti që kanë në bazë të sëmundjeve të precedente të kaluara dhe në bazë të vaksinimit. Kështu që janë shumë faktor që ndikojnë në këto tregues, që unë mendoj që Shqipëria shumicën për këtyre i ka. Prandaj edhe ky rezultat se sado që të mbrohemi të marrim masa, do të kishim dhe një numër më të madh, por janë shumë faktor që ndikojnë në kontrolën e kësaj sëmundje. Ndërkohë, një intervistë që patëm pak ditë më parë me kryetarin e bashkisë, na tha, unë e pyeta për disinfektimin, na tha se në të gjitha njësitë bashkiake ne kemi vatra, kemi zona. Sigurisht që kjo nuk është një strategji për zbuluar se ku ndodh për shkak të reagimit social që mund kemi, por çfarë mund të më thoni ai sa lejohet për sa i përket Tiranës? Kemi numrin më të madh me të prekur me COVID.
pra si krye qytet dhe kështu ka qenë dhe prekja që ka bërë edhe në vendet e tjera, pra qytetet e mëdha në metropol. A kemi në zona të cilat vërtet kanë numrin më të madh të prekurve si shpërndarje, ajsa mund zbulohet, kuptohet? Shiko, ça thuhet në komunikimet që bëhen nga ana e Ministrisë Ndërcisë, e cila mbështetet te komiteti i ekspertëve, janë të gjitha dhënat sakta, se s'ka motiv që të fshehesh që ka në një zonë apo s'ka në një zonë, që ka më shumë nga këta që raportohen. Ça sensi ka, sepse në qoftë se janë 200 të infektuar dhe themi 17, kush është ndryshimi, pse duhet të fshihen? Apo viktima, apo të shtruar në spital. Janë gjëra që nuk i fsheh dot. E para, e dyta, ne shikojmë rezultatet nga ana mjekësore. Nuk është se do vësh të gjithë bashkë, të gjithë persona të pranojnë të një të përgjigje. Është absurd dhe unë, si profesionist, nuk mund të pranojnë gjithë të tilë, që të them një gjithë për një gjithë tjetër. Kështu që dhe njerëzit duhet janë qartë se dëgjova dhe në këto ditë, sidomos 2-3 ditë e fundit, jo s'ka komitet, jo pse s'dalin emrat e ekspertve, jo pse na gënjejnë, jo janë masa për qëllime politike, apo për qëllime ekonomike, apo për qëllime nuk e di, unë nuk hynë meritë të këtyre, sepse nuk më intereson. Unë si jam ekonomist, si jam politikan, jam thjesht mjek, jam drejtues një institucioni që është rreshti i parë i betejës, dhe çfarë thuhet janë të gjitha shifrat të vërteta. Nuk kemi pse të themi asnjë. Ka një task force, që do bëjmë dallimin e disa task forces, që është një grup njerëzish ndërministror. Pra aty marrin pjesë Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Arsimit, Ministria e Jashtme, Ministria e Transportit, sepse ka të bëjë me riadësimin, ka të bëjë me kufirin, ka të bëjë me rendin, ka të bëjë. Nuk e diskutoj sipër. Në fakt pyetja ime ishte tjetër gjë, do të them për të kuptuar se ku kemi më shumë raste pas zbuluar, a kemi në zonën e freskut, a kemi tek liçeni artificial, kush janë zonat? Kjo ishte ajo që ndoshta jo, janë të shpërndara. Doja të kuptoja më shumë pa hyrë tek debati politik në fakt. Janë, jo dhe unë nuk po e thoja për politikën, po e thoja thjesht për të dhënat që nxjerr komiteti. Komiteti është i bërë nga ekspertët e gjithë fushave, me një numër të mjaftueshëm, unë bëj pjesë dhe në task force dhe në komitet, kështu që se kam problem të them, nuk ka zona të caktuara me më shumë infeksion se sa janë të shpërndara, si mund të thuash Amajka dhe Leopardo, si pas një pazdi, që janë pjesë, nuk ka zona të gjera, se po të kishte, do të bëjë si që bëhet në gjithë botën, që kjo zonë ka një numër shumë të madhë dhe izolohet, apo kjo qytet, apo kjo lagje, apo kjo fshatë. Nuk ka gjëra të tilla në Shqipëri, si që shikoni. Janë në një qytet si Tirana, 1 milion banor, 17 raste, 12 raste, është, nuk e di, është shumë e pranushme. Po të shofim rezultatin dhe i vetë Italia, mi disë Milanos, dhe Lombardis dhe Venetos, pati një ndryshim mbi 50%. Sepse dëndësia popullsisë në Milano është shumë herë më madhe se sa në Verona, apo në Venecia, apo në Padova, që është zona e Venetos. Kështu që këto kanë të bëjnë me shumë faktor, apo vetë Amerika, po ta shohësh pjesën më të madhe, 14 vjet janë vetëm në New York, numri më i madh i infektuarve është në New York, ku janë, mos gaboj, 17 apo 19 milion banor. Pyetja e fundit, zoti Brate, për mos ju marrë shumë kohë, çfarë thotë OPSH-ja për Shqipërinë, me sa mora vesh ju keni qenë në një takim, çfarë mund të zbulojmë? Takimi OPSH-n ka qenë ministri, nuk ka qenë komiteti, nuk jam në dieni të çfarë është diskutuar dhe unë jam si puna juaj çfarë shoh në lajme, nuk mund të pronocoj për një gjë që s'kam qenë prezant. E kuptoj. Megjithatë me çfarë syri na ka parë ne OPSH-ja? Përse përket masa, ose vlerësimeve, ose asaj se çfarë mund të ndodhë, nëse mund zbulojmë diçka, ndoshta jo duke referuar kësaj të fundit, por në vazhdim menaxhimin e situatës për Covid. Shiko, ne duhet kemi një gjë që në këtë moment që po flasim për këtë situatë dhe për këtë menaxhim, mund të ishim dhe një situatë krejt ndryshe, me një numër shumë të madh të vdekurish, të smurish, të shtruar dhe të infektuarish. Dhe nuk mendoj se do të kishte diskutim. Ne nuk duhet të përesim nga të tjerë. Normal që bashkëpunimi ndërinstitucional dhe sidomos me këtë organizata kaq të mëdha ndërkombëtare është shumë pozitiv. Po s'kemi pse të përesim në ato të OPSH-ja kur ne kemi këto shifra, këto të dhëna. Kemi një rezultat shumë të mirë në Shqipëri, jemi në ndërshtetet më të para që ka menaxhuar dhe ka humbjet më të vogla. Normal që vlerësimi i OPSH-s është pozitiv për Shqipërinë, nuk ka si të jetë ndryshe. Ne duhet në këtë moment që të mblidhemi të gjithë profesionistët,
sidomos ato shëndetësisë, të nxjerrim të dhëna, të nxjerrim eksperiencën tonë, ta bëjmë atë një pasuri tonën për herë tjetër. Kështu që është inkurajuese fakti i organizatorëve të shëndetësisë, por ne duhet të kemi vetë atë vetë besimin te profesionistët tanë që kanë 2 muaj që çdo shqiptar kurohet vetëm nga shqiptarët, që ka 2 muaj që menaxhimi bëhet nga vetë shqiptarët, që ka 2 muaj që spitalet janë vetëm shqiptare e kështu me radhë, që kanë treguar një menaxhim dhe një përgjegjësi profesionale. Pa. Profesionistët kanë dalë në plan të parë dhe një falënderim nga i pari tek i fundit, nga shoferi ambulancës tek specialisti infeksionisti apo mjeku i urgjencës apo personeli mbështetës, duhet ju bëhet të gjithëve në këtë moment. Apo dhe juve që jeni ball për ball me ne në rrugë, apo dhe policia, apo dhe të gjithë merat që kanë marrë përsipër nga ana institucionale të përgjigjen kësaj maks emergjence, kësaj pandemie, epidemie të vendit ton, që na ka dhënë këto rezultate shumë pozitive. Duhet jemi të gjithë krenar për këtë rezultat. Faleminderit zoti Brataj për gjithë informacionin, por gjithashtu edhe për optimizmin, se shumë i rëndësishëm, të paktën në këtë kohë krize, izolimi edhe optimizmi është shumë i nevojshëm që ne të rikthehemi në fakt në normalitet, qoftë në mënyrën se si funksionojmë po dhe në punën tonë përditshme. Të uroj një ditë të mbarë. Patjetër që çdo gjë ka një fund. Dhe kjo sëmundje, sado të zgjasje, ka një fund. Dhe mesazhi pozitiv është ky që hajtë të bashkëjetojmë dhe hajtë të respektojmë njëri tjetrin. Ka me miliarda mikrobe dhe viruse që jetojnë bashkë me ne. Hajtë të respektojmë njëri tjetrin. Atëre, un po të rri larg, s'kam pse ngatërohem me ty, me ty koronavirusin, sepse ti më shkak më dëmton. Kështu që respektimi i saj dhe çdo gjë ka fund, do të përfundoj, ne do t'i kthehemi jetës normale, as që nuk diskutohet. Të dhënat e fundit po tregojnë që edhe vdekshmëria për 1 milion banorë edhe numri i vdekjeve janë pothuajse në përputhje me infeksionet e tjera të thotë që nga gripi. Por këto do dalin kur të bëhen të gjitha publikimet. Dhe patjetër që un jam pozitiv dhe patjetër që ne së bashku me respektimin e rregullave më të thjeshta, së shpejti do të dalim nga kjo situatë dhe do të kthehemi në jetë normale. Faleminderit zoti Brataj, edhe punë të mbar. Faleminderit juve.